Nekto çaste te bayramit bu şeriftira e muslimani sot kafes bota islame knon kurane tret ezane zahuk zahu muslimane sot festoim bukrin bayram një herë falenderimi të takojnë kryusit të gjësis Allahun që në gjëralu mu pasit të bekimit të tia qoshin në gjithë të dërruar të ti dhe për profetin ton të dërruar Muhammedin a.s. Dërruar vlezës dhe motra, përjetojmë një nga ditët e shenjta të Kurban Bajramit, dhe të cilat i madhe Zot ka urdhëruar besimtarët, kudo që ndodhen alem anë botës, të japin prej mirësinave që Zot i ka dhënë atyne. Dhe një prej mirësinave është të ndajnë mishin e kurbanit me ata të cilët nuk kanë. Ne gjatë muajit të Ramazanit, si xhami, kemi luajtur një rol pozitiv për ndihmën e disa jetimve dhe disa njerëzve në Kosovë, të cilët kanë qenë në gjendje të rëndë me pasojën nga lufta që zhvillu vite më parë. Dhe Zoti na vënë në rrezik si komunitet, duke qenë si komunitet të mbledhur, të mbledhim parët e vitrave gjatë muajit Ramazanit dhe të dërgojmë një pjesë të vitrave në Kosovë, të thamë duke ndihmuar familjet nevojtare atje. Por gjithashtu një pjesë e këtyre parave u dërgu dhe në vendet e tjera, siç është Iraku, që të ndihmojnë ata jetima dhe të ndihmojnë njerëzit të cilët kanë qenë viktimë nga lufta që është zhvilluar me vitin. Dikush hedh prava, kurse dikush i ushqen ata. Prandaj shpirti i faljes është kur njeriu e bën atë me zemër. Shpirti i Ramazanit është kur njeriu agjeron me zemër. Dhe shpirti i xhamis është xhamati i xhamis. Janë njerëzit të cilët e bajnë xhamin. Jeni ju pjesëtarë të këtij komuniteti, të cilët jeni shpirti i xhamis. Është rëndësishme që pjesëtarët e një komuniteti mos të kenë mendime të cilat arrinë në përçarjen e komunitetit. Ne si musliman jemi të rekomanduar nga mësimet e islamit, nga fjalët e profetit ton, që të jemi të lidhur dhe të jemi si një trup i vetëm. Dhe thët, i ndëruar jonë, profeti a.s. thët, që besimtarë musliman janë si një trup i vetëm. Nëse një vend dhem, atëherë i gjithë trupi e ndjen atë dhimbje. Dhe shkatrimet, përçarjet, fjalet, janë ata të cilët dëmtojnë komunitetin. Ashtu si që dëmtojnë një familje, ashtu dëmtojnë edhe komunitetin. Pra ne, nëse dojmë që të ecim gjatë rrugës e drejtë, të ecim gjatë mësimeve profetike, të profetit tonë dhe të profetve tjerë për para ti, duhet të jemi si një komunitet i bashkuar. Të jemi si një komunitet i bashkuar. Dhe kështu mund kemi prosperitet në të ardhme. Përçarjet nuk sjellin asë një përfitim përveç se shkatrim. Ne e kemi shikuar momentet, kemi shikuar kohrat, kemi përjetuar ato kohra, kur komuniteti, dhe vazhdojmë dhe përjetojmë, kur komuniteti është i bashkuar dhe prodhon asgjë tjetër përveç se pozitivitetit. Kur arrim me një mu jetimat në Elbasan, kur arrim me një mu jetimat dhe viktimat e luftës në Kosovë, kur arrim me një mu të varfrit dhe atët e cilët skamja i ka marë përpare në vendet të ndryshme përveç e vendet me shqiptare, këtë regon se bashkimi bën fuqi.
tregon se bashkimi bën fuqi dhe ka sukses dhe pozitivitet në atë. Pra ne, unë ju bëj thirrje që të vazhdojmë ky bashkim dhe harmoni në komunitet dhe më shumë dhe të rritët se asgjë negative nuk ka përveç se pozitives me të. Profeti a.s. Muhammedi ishte profeti mëshirës. Kurani e caktoj dhe e cilësoj me këto fjalë duke thanë ne nuk të kemi dërguar ty o Muhammed përveç se mëshirë për të gjithë botrat. Profeti jonë i nderuar ishte njeri i cile ishte i kompletuar nga të gjithë cilësit pozitive në karakterin e tij. Ishte njeri i cili i donte fëmijët. Ishte njeri i cili i respektonte të tjerët, megjithse ishte njeriu më i madh që ka pa faqja e kësaj bote. Por prap ishte ai i cili ulej në gjoj dhe ulej në tokë. Respekti, karakterin e mira janë bazë të Islamit. Është ai profeti i cili thirrë njerëzimin, thirrë popullin e tij që të dalin nga ignoranca, nga rësirat e ignorancës për në dritë, i cili thirrë njerëzit që të dinin nga besimi i idhujve, nga besimi atyre gjanave të cilat i krijonin vetë me dorët e tyre, në besimin e një Zotit, i cili është krijuesi i gjithësisë. Dhe profeti jon ishte ai i cili bëri revolucion pozitiv në besimin në zemrat e njerëzve, duke i djerës i shëtash nga rësira në dritë. Ashtu dhe ne të luajmë rolin tonë pozitiv në shëqërin dhe në mjedisit ku jetojmë, të jemi për atyreve të cilët njekon rrugën e profetit, dhe t'i lajmë me një anë shpesh herë komendet negative të cilët vëhen prej medjave ose prej njerëzve të cilët nuk kanë asë një interes për ty e mund. Por interesi tyre është si e si ta ulin poshtë emrin tonë mësliman. Interesi tyre është si e si të ulin poshtë vendet ku adorohet i madhi Zot. Por, Kurani famlar thot, juridun e liut fi unur Allahi bi efuahihim, ato mundohen që ta shuajnë dritën e Zotit me fjalët e tyre, me gojët e tyre, por Zoti është ai i cili e kompleton fenën e tij, me gjithë sa ata kanë dëshirë ta ulin poshtë. Pra, ne e shikojmë se Islami është feja e cila është duke u zhvilluar me hapa gjigant në botë sot e kësaj dite. Dhe thjesht për një statistik të shkurt, duke mos e zgjatur më shumë, unë ju them thjesht në komunitetin tonë, se ne deri tani kemi gjetur afërsisht 4 revista. Jo afërsisht, po 4 revista kemi gjetur. Dhe para disa ditëve nxorëm revistën botimin e 4-t. Në çdo revistë keni disa të cilët kthehen në fenë islame. Këtu në Amerikë, dhe shumica atyre amerikanë, të cilët kanë lektu, të cilët janë me universitete, dhe të cilët janë të arsimuar shumica atyre. Dhe vinë të gjamia jonë, të qenëra jonë, dhe thojnë, imam, kemi vendosur që të kthehemi në fenë islame. Po qka ju shtyt që të kthehemi në fenë islame, sepse shofim se është feja e cila, e thojnë në gjuhën angleze, it makes sense. Whatever it's in there, whatever we read about it, it makes sense. Çka do të lexojmë, çka do të dëgjojmë, janë fjalë të cilat kanë kuptim, janë të logjikshme. Son të bile një orë në shtëpi duke u përgatitur për dy fjalë të cilat do të thoja sonte. Merri një email për një vajzë e cila ishte 17 vjeçare dhe e kishte dërguar këtë email duke thënë unë jam e interesuar shumë për fenë islame, prandaj kërkoj një takim që të marrë dhe disa mësime dhe të mësoj se si të kthehem në fenë islame. 17 vjeçare. E rritur këtu, vajzë e re, e cila mund tjetë ose në shkollën e mesme ose në kolegjë. Prandaj, pavarësisht se njerëzit, pavarësisht se disa rrymat e caktuara, mundohen ta ulin poshtë fenë tuaj dhe timen, ata asnjëherë nuk do të arrijnë një gjë të tillë, sepse Zoti vetë e ka marrë përsipër ruajtjen e kësaj feje. Sepse kur ai e ka ulur Kur'anin, librin e tij famlar, ka thënë që ne jemi ata të cilët e ulim këtë Kur'an dhe ne jemi ata të cilët do ta mbrojmë deri në ditën e gjykimit.
sa të që të mundohet dhe thamë nuk mundesh me i kasaj të cilës Zoti e ka caktuar. E kompani krishtere, të cilët merren me statistikat botërore, deklarojnë haftazi se feja islame është ajo fej e cila është numër 1 në botë në rritjen e saj. Prandaj, kjo, dhe thamë, këto dy fjalë ishin thjesht një sensibilizim nga ana jonë, një rikujtim se kush jemi, çka besojmë dhe çka kemi për model. A kemi për model një njeri i cili thërret njerëzimin të dalim nga ignoranca dhe nga errësira në dritë, apo kemi një njeri, një profet i cili thërret të kundërtën? Dhe unë besoj se Kurani famlart, unë besoj se veprat e besimtarve, jo muslimanëve, por veprat e besimtarve muslimanë, kudo që janë anë marë botës, të regojnë shemullin më të mirë, shemullin të cilin profeti e la amanet për popullin e ti, për ndjekësit e ti. Unë dhe një herë ju përgëzoj Kurban Bajramin, gëzimet e tila inshallah pashim gjithmonë si komunitet të bashkuar, dhe ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj këtu.